Tjerëve si grua e ligë. Unë jam Vrenozi, edhe kaq. Po mirë, ashtu atë pozicion gjithë t'i flasësh publikut? Po jo, bre, i ngrita këmbët se jam kështu. 55 vjeç këmbët lart? Fillovi i ndërhyvi Kristi direkt. Ashtu. Nuk të marrin seriozisht. Dhe çfarë do bëjnë ata? Do bëjnë një montazh, do çojnë dhe në një qylaf, në një gjë kështu si babagjysh, si ku di unë. Ja, tash që po pi dhe cigare. Edhe s'të merr njeri seriozisht ashtu. Mba Po që qëndrim. Po i thash, po mba qëndrim i kam këmbët të enjtura, o duduk, këmbët i kam të enjtura, më po kanë gjak. Po nuk duket përtej ekranit që i ke këmbët të enjtura. I kam parë njerëzit, i kam parë njerëzit kur i kam lyer këmbët që kanë lyer Senua. E po tashi që kur të ka lyer Senua, pse s'i ke larë ti? Ato ilaçet nëpër këmbë? Ore, Jo, je gabim. Këtu thoj një herë që jam gabim dhe rri uli këmbët dhe bëu një Ore, një mesazh serioz. I vura këmbët kështu sepse i ndjej që më buçasin dhe i vura këtu ti drejt. E nuk po ti ata nuk i ndjejnë që ty të buçasin. Pantallonat e kostumit janë shumë mirë, këputët janë shumë mirë, s'kam unë s'kam ndonjë ja, s'është ndonjë pozicion që po, po ngre këmbët lart unë. Po lart i ke. Këmbët gjithmonë në tokë, dhe ata thonë, Vrenozi është me këmbë në tokë. Po mirë, pse kë...